Bën me pa një gol nostalgjik Leci? Temën? Jo, dikuj tjetër. Që dënë timën... Që dënë timën... Që dënë... Dënë me pa një gol Leci? Që dënë Eurogol ta qesë dhënë. Leci, a dënë me pa një Eurogol ajo? Jo, Të lutëm. Jo, ty Pse? Po është koha për golat nostalgjik. Lirisht, jo mërë lirisht qite, qite lirisht. Du me pa rezultatet trenerit. Po se për gola... Rezultatet trenerit mi qetë. Vish rezultat një tri lojran që ka fitu. Vish një tri. Tri. Vish tri. Kush? Për kanë e keni fjallën, bre? Për kushtrimin. Për ekspertin e... Po një me, për kanë e ki fjallën, Lezi, s'po të kuptaj. Pa, që ato që e ki fjallën ti? A s'unë s'përmena Jo, unë sot ne do të vendosim një gol nostalgjik. Ju lutem regjia? Nostalgjik. Ju lutem regjia? Shojmë. Ah, okay. Ata Gyleri që edhe mbron. A, ky është goli i Ismetit ndaj Beshiktashit. Po. Të lutem, se Leci po nxitohet, se Leci po, ka mendjen dikun tjetër. Jo. Me këtë gol të bukur e përmbyllim edhe emisionin sonte.